Reforma zgjedhore nuk ka hedhur asnjë hap për ndryshimin e kodit zgjedhor, pavarësisht se për të u ngritën dy komisione, Komisioni Bipartizan dhe Grupi i Dialogut. Kryetari i partisë Lëvizja për Zhvillim Kombëtar, Dashami Shehi, organizoi një tryezë për zgjedhoren, nga ku theksoi propozimet e opozitës. Deri tash skemi absolutisht asnjë lloj propozimi. Ne gjykojmë që Shqipëria po të ishte e mundur të bëhesh një zonë e gjithë elektorale. Nuk bëhet. Pse s'bëhet? Se duhet kaloj kushtetuese e gjithë reformë. Po 4 zona, 3 zona, 6 zona, a bëhet Shqipëria? Bëhet. Të hapet lista. I kemi kërku që të bëhet votim elektronik. Të votoj diaspora, që disa thonë është e mundur, disa thonë është e pamundur, disa thonë është e dëmshme për opozitë, unë themë që është e favorshme, rraf para për opozitë. Demokrati Uerd Blykbashi, i cili është pjesë e grupit të dialogut, akuzoi mashorancën për munges vullneti për të realizuar votimin e diasporës. Ka humbur Partia Socialiste në mënyrë qëllimshme 4 vjet deri në këtë moment, nga koha kur në kodin zgjedhor të vitit 2020 u fut detyrimi për të votuar, pra detyrimi për shtetin, për të garantuar votet e diasporës. Në këtë periudhë, 18.000 shtetas shqiptar ka qenë regjistruar. Afati fundit për të bërë ndryshimet në kodin elektoral, puna për të cilin ka nisur më shumë se 2 vite më parë me komisionin e dështuar mbi Partizan, është data 24 korrik. Nëse dokumenti me propozimet e socialistëve nuk merr 84 vota në parlament, atëherë në zgjedhjet e vitit 2025 do të shkohet me ligjin aktual zgjedhor.